Kueni shok, mirë serat në Game Cost TV, unë jo Meci, sot përlujmë Black Ops 3-in me zombi, jena këtu online. Kusho që kjo, ti s'ken që kjo, ha? Që kjo zombi? Ana... Ade kuja, kusho qeli deren që ka që shpejt? Kusho këtu, s'ken da arbri dhe nori, jena? Ka ka unë pushim FIFA, ha? Ani kako? Dhe ma mirë me parë qëtu në qytet me pështu njerëzit që ta që mbetë, që sakeza, a do në dikur sakeza? E! Hadë me mdimu dikur se më kanë rrethu 2-3, zdi so? Hetë qëmni se u bona zombi. Bravo, kush? O! Fajm derit! E, so keq po dalim bur! A me marrë mërë farë arme tjetër? S'kom pare... I prej, jau! Unë s'ko marrë mo, unë s'ko municion dhe shta me thonë. Vë që i sulmoj ma shpinde. Pah! Ku jeti? E qyrë shdut me, aha, drejt këtona. Sa keqës mundet me ngajt drejt për një herë e burë. Ku jetash? Aha. Qa u bo mërë kjo flokë shtu? Qiri basri bu po milëshon që si shtriga une pa armë. Kën? A bon me i që t'u armë bërë? E qka e t'u bo t'u e jep një tura? E t'u po shkojmë kush o kjo? Hajde. Veç thik muj mi prej kur gjo tjetër, arm s'kom. Ani. Po une s'kom pare iq. Congratulations, you just pissed me off. At bona beast. Hai tash, qa ka tjetër? Që edhe i zombi, ato mos ta mbysim një, ta lojmë. Edhe një është atje mbas ku jëmë të ardhë unë e ato se mbysim. Me qka me mytë unë e asko marmë, tregom një ku duhet më mbush. S'kenë mbas te e jëmë. Tash, qka u bo mërë vla? Po me hec po ku me marrë armë? Municion, ku mu bo bardhë? Ha? Qka janë i sëpet mërë burë? Qa me bo une me thikë mërë burë edhe me një altit shpest, ja? Granata, unë së pesho asë një zombi që të poshtas. Granate!
tash e hongren zombi. Ku jen? Se u bo na beast. Ku jen e? Ku jeni se pëdu mi hongren? Ka jen? Qysh duhet mi... Ah, qi. Hajde, hajde, hajde. Hajde t'ju mbush i rym. A jom t'u i myt nëse i mbush i qëtu me rym? A kur muj me marr far arme unë diqka? Far diqka tjetër me... Kush urdzu, kush urdzu? Hajt, hajt. Rujni se i kini zombit! Kom, kom pluma. A me gjujtë headshot? Hajde, qa ka tjetër, ku janë? Ku je? Nuk di ka je. Po, po. O, neldi ja, po? A, po, haj, ta zhvi. Hajde shpejt randi, shpejt randi, shpejt. Hajde mu, hajde. Qa për na jep qëtu, jam diçkat fort. A, m'jep i kësi. E, e, e. A, mbyti e. Ku mdull vla që ka që shpejt mërbur? Qërë ku e ko marrë kësi viteve Corleones. Kësi kakakakakak që... Qërë i këto? Qërë i miza, miza, qëka jënë këto? Qa unë e më baste e? A mu marrë unë me këto, me këto... Kulshedra, a qëka jënë këto? Pa valla këto si kanë po mizet veçajt. Këto jon... Mushkoja. Hajde, Arbor, hajde, Skend, hande, hande Nori. Qa u bo kështu? Unë e rruj shpinën valë. A, që e kom. E mora max ammo, ej! Free ammo? Where the hell did it come from? Kaboom! O, a po shkojmë tash tjetër ka, a? A dhe po shkojmë qëtu t'pim kafe. You are too. A crooked cop with more bad habits than he can deal with. Qfar qyteti il shuma, veç na jena pa bo zombi, a? Kafe i shop, këtu veç kafe. Sken që e transformu ashtu. Qërë një, qërë një? Ade një bombe t'i shojmë qëtu qësh po fliturojnë. Tash! Pa, se ka. E, e, mërdzun, mërdzun, mërdzun. Jëmë poshtë. Sash. Sa mirë pi vretë. Kur po jëmë mërdzun, fajmë derit. Hajtë se jëm të rujë të në mos po vjen. Nëj një. Oh! Qërë njëllë? Ku që i ka bo si bostan kryta? Ku je ti? Ku? Ku? Aaaa. A veç tash me, qysh me gjuj tash une? Aaaa. Shumir tash, tash,
pancira kem sa dush. No, I'm an illusionist. I deal in misdirection and theatrics. A t'vi unë mbas juve që aty ku jeni të shkuton, a? E, mirë. Hadi imi shtu, që ka bot. O, shkum krejt tjetër në dimenzion, a? E, qëtu të shtrigat jena ardhu në gaga në kanë myte, e. Që, herë dy. E këto kure merë dikush diqka për shambull full ammo ose herë dy, atonve në e njëta. Hadi tash. Pa ku ammo ose i... A, mbyte ne. Ndim! Unë e arbë jena në tokë po gjetë. Aaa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 
Es como pluma. Jo, në alti, pasna, në që si s'kom. Ku, që aty ku jeni tona? Me ndru me alti? A me ndru me këta që s'kom pluma? Me alt... Plumat! Beogradski plumat, a? Pisminosha! A du t'me dalë t'ash piqtujt, a? Që nori në t'u e njek një asine. Një zombi. Hadhe po dalim, një dimenzion tjetër. A e na tonë halaj kina pancirat? Po. Qa kena me bot tash këtu s'ken? Ku që soj madhe! Qa me bo me ketë madhin mor bur? Heki, heci. A të ti u blojt jau! Vesh nga një mos u ndalin një vend? Oooo! Oh, po sulmojnë! A, mbeta pa pluma! Ku që më ka tut një hije që tu e skenda? Ku ku erë kjoj madhi? Aaaa! Ta shë me bo pa armëre? A, mbyti. Hina një me një. O, e bërë këthel të nëllë të këshiren, më jëmë të arë. O, shuj se da shkeli një i madhë. Ku që tash më dalin plumat, hinja, duhet mja hi i qëtit madhit. Na se, s'ka më pluma, s'ka më kushtu, ha ha. Kuku që shka ndri dhe gjestike. A pa arm, pa kushtu. Ate ta. S'po muj me vra një me thike. E gjeta shtu një vend mu cilë rrëthëm rrëth. Mirja bune kolit! Qa u botash? Ku më po drum? Që duna me ble? Unë duna me asine? Më mbush?
Kör hyena till. A ti il shove sto si gira? Hai ecco. Sna cu cu se boni sto mor bur. Cu ikni se topat. Cu mshkeli i top. Over. O mshkeli. Cu pot kaloin kto topa. Op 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 op. O bombia. Kuku qa ka bot këtu mërë burë. Ju mbush pak pluma. Ea, po vjen dikush. Qere, qere, e shku mas pari të arbrja. A, ja, të une. Prikajt mërë mik, ju toni këtë veç. Po, fajm derit. Pështu me pluma. E, sotin lavelin e qëtasha, që ka puna tashë. Dhetin, ka mirje në ardhë. Ku që ma ka jep qëtë armë shpet. A din qka e të tim ledhim një vend zombit e ti qajmë. Që i ka kërsit kryte e. E ka e ka i këti s'ken qëtona mërë burë? A tash pimbasit nuk në bojnë kur gjome kur e marim, a? Aja. Shumë lërgë, jo më lërgu pri uve shumë, a? Kuqa ka kërsit bombja. Më ka trullav. Au, mërdzun o peti. Mërdzun. Hade tash. Pja. Ku po shkojmë tash? Jënë zombit shumë tegra. Une veç alti ko mërë burë. Une veç ko më alti. Qom një dika të androj qëto. Po ku duhet me gjithë ato? Ku kja jo mystery box? Hadë të androj shpejt e shpejt diqka qëtu. Mizat mu kanë kap. Ma jepin i si snipe, qka është kjo? Ah! Kuku! Hajë tash! Më basë që ti norit jo mune. Mosu tut norit se e kom snipin. Ha! Ah, që e dova! Që shritu më kalu si tope? Kuku! Qa ka bote? Po po... Miza që porutulona. Hajde tash mos... Ku je mizushko? Një e heka vish ta marrë që të shilë të shpejt e shpejt. Ku ke mërë vla? Jena shpërndo ato në për shtete. Shumë lërgë pju shojuve. Unë jo më shku mas lërgëti. Ku o robotit asho?
me dit me ardhën dite ju. Max ammo, fajm derit. Alo. Vetëm 5 minuta. Qa kini ju prej armëve? E pëse s'po shkon arbër me marë? Qa unë di kështu mërbur? Ta sha saltia kur gjo s'pi u bën mërbur? Po pëse s'po më thush unë t'i gjujt si I shit scarier things than you. Ah! Po get se i lava durt, nese don dikush me mdimu dhe të mdimon, nese s'don heca për përshëndes tonve me qëtë kung, jom të shku ka daldale. Ah, zhag, bile që kjoj shio kam bjen ftyres, pak po m'kthil, skenda është mu afru, skend! Ah, dora, kukusi, bra. Qëre roboti, që ka u bo mërë vlokështu? Pa, a ti e kim baru që të robot pikon zero, a? Ku po shkojmë tash? E, shkoj roboti, aqiva nunën. Shkova edhe une. Ndim! Këtë të dashtë me mpështu ra edhe këj. Që ra edhe skenda? Tretje në ra! Shkum! A është që këtë fundi? A, përshëndetu me muar, bërbile këtheu të sho. Hapi kom që ashtu, bravo. Hapi kom, të ade, oho, oho. Hapi kom, oho. Oho, të afus plium kom, oho. Afrovo të ashti komin, oho. Këtheu mëre? A, disem, ej. Shok ma mërmendja se ju ka pëlqy. Mos harroni me bo subscribe, mos harroni me bo share, mos harroni me bo like. Shihem video në arshë.